Pini një filxhan çaj mali në mëngjes dhe do befasoheni me efektet. Nëse pini këtë çaj çdo mëngjes në vend të kafes, ju do të keni më shumë përfitime në shëndet që ndoshta nuk i keni ditur më parë. Në këtë video do të rendisim disa nga përfitimet që mundëson konsumi i çajit të malit. Çaji i malit është i mbushur me antioksidantë të fuqishëm që mund të ulin presionin e gjakut. Shtrydhni në një gotë limon për të marrë më shumë vitaminën C shtesë, e cila ndihmon trupin tuaj të shpërthithë antioksidantët. Nëse po pini çdo mëngjes një filxhan çaj mali, do të ofroni edhe më shumë energji për organizmin. Do ju ndihmojë në humbjen e kilogramëve të tepërt. Antioksidantët e pranishëm te çaji i malit janë pro reduktimit të yndyrnave të barkut dhe studimet tregojnë se mund të çlirojë aciditetin dhe t'ju bëjë të lehtësoni edhe kaloritë. Studimi japonez ka zbuluar se elementët që përmban çaji i malit ndihmojnë në forcimin e imunitetit ndaj alergjive dhe problemeve të pluhurit. Konsumi i tij ndihmon edhe kundër problemeve të nyjeve.